Komuna e Bujanocit ka ditë që ka filluar e rregullimin e parkut për rrethlumbit në fshatin Turnoc tek Mulliri. Punimet rreth rregullimit të parkut në Turnoc tashmë po shkojnë drejt finalizimit të tyre. Sipas Enver Ramadanit, kryeshef për investime dhe zhvillim në Bujanoc, parku në fjalë i cili po rregullohet në Turnoc përmbush të gjitha kriteret për rekreacion. Ramadani thosë vlera e këtij projekti është rreth 5.5 milion dinar. Punimet janë duke ecur shumë mirë dhe po besoj që shumë shpejt do të realizohet edhe ai projekt. Ai projekt ka të bëjë me një park i cili ka për qëllim fillimisht sanimin e një deponie, them ashtu të egër, mbi fshatin Turnoc dhe rregullimin e një parku, po besoj që përveç asfaltimeve të cilat i kena pas si projekte edhe sheshit qytetit Bujanovcit, kemi menduar edhe diçka të shkojmë diçka pak më ndryshe edhe të jetë një park në fshatin Turnoc. Ai park do të jetë një model edhe për fshatra të tjerë dhe po besoj që vitin e ardhshëm do të fokusohemi edhe në këto hapësira në parqet tjera në përfshatrat edhe të komunës Bujanovcit. Pra, është një park i cili me të vërtet i përmbush gjitha kriteret për rekreacion të njerëzve të cilë dëshirojnë të kalojnë qastet atje. Vlera projektit është dikun 5.5 milion dinar me PDV dhe po besoj që me të vërtet do tjetë një projekt i cili është në të mirë të gjithë qytetarë. Nga ana tjetër, edhe qytetarët e Turnocit e kanë mirëpritur rregullimin e parkut. Sipas tyre, çdo investim është i mirë se ardhur. Shatojmë na shumë mirë. E gëzoshni ju tri që vini mas neve. Ma mirë se për juve nuk ka për qëtu, e një mesh me shkosht. E na plesht së ne pritmi, e gëzoshni ju. Jemi të knasim na me këtë punë, që po më rohët. Ma nështë të na, su ne më rrimë, a më ju të rritë të knashni, të knashni ju të rritë. Na, për neve, edhe për neve bonë, po pëse, sa të jemi dë një ditë, pe guratmi që tu. E të në kur desmi, Allah i dhash një mërë, ati në të rrive në të knashin. Se këtu, o bo mirë, shka o mirë, mirë, shka o keqë, nuk muj me thonë mirë. Ashtu ajo, po, që këtu, ura ngatë, qeshme ngatë, kretë ngatë, ujë ngatë, krejta nga të mirët i ka thonë Zoti. Allah i ka bo sebep të na insani dikush i duhet më bo mora me asi. Rregullimi i parkut në fshatin Turnoc pritet të përfundoj shumë shpejt.